Territori i Kosovës për ditën e mërkurë parashikohet të përshkohet nga një moti qëndrues me këtjedhime dhe vranësira kalimtare. Si pas parashikimeve, temperatura minimale do tjetë 2 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet jetë 15 gradë Celsius. Era do të frymë drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare, 1 deri në 4 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë: Mitrovic 3 deri 15 gradë Celsius, Podujev 2 deri 12 gradë Celsius, Skënderaj 2 deri 14 gradë Celsius, Pej 6 deri 14 gradë Celsius, Prishtinë 5 deri 13 gradë Celsius, Gjakov 5 deri 15 gradë Celsius, Malishev 5 deri 14 gradë Celsius, Gjilan 5 deri 13 gradë Celsius, Ferizaj 3 deri 13 gradë Celsius, Kaçanik 3 deri 12 gradë Celsius, Prizren 7 deri 13 gradë Celsius.